Ja bona Krisit, Marrë në dhomën e dëshirave. Ja bona Krisit adha ile, kjo që është adha ile? Që është adha ile? Është e dhoma e dëshirave. Do ju thuash të ma hapim pak derën. Me terezi, mbaj një temë marrëdhënie në raportin Unë tani? bukur. Si t'jetë pastaj Që është e ka shkru, zot. Qysh e ka shkru, ndoshta si dihet, ndoshta këtu në Big Brother, Unë i kupton, shoqëria nëse do më e këtu. mirë edhe ndoshta jashtë edhe më ndodhi çdo lloj gjë tjetër, kupton, nuk i dihet. Unë i tregova dhe prom. I thash, nëse mendon që e morë në këto në Big Brother me puni që si lloj lojë me ty, Jo, i thash unë çfarë di që dali thash ku më të pritë dera. Po, jo. Jashtë ku më të pritë. Jo, edhe nuk e di, unë e perceptoj që nuk është kështu. Unë e perceptoj që është natyrale. Që e do dilli, e dita. Por, normalisht kuptoj dhe limitet e asaj gjërat, se dihet ajo. Do... Limitet. Kjo është e gjitha. Se deri tani ka qenë e gjykuar për një situatë koti në fund ditës, sepse realisht nuk ka qenë asnjë gjë mes tyre, nuk është situatë vërtet koti. Edhe unë s'kam dasht që të aludohen këto gjërat, prandaj unë edhe nga fillimi nuk kam dasht ku rrin ajo t'i rri dhe unë aty me Mirin, s'i kam ndejt afër në thonjëza ose s'e kam mbajt, sepse ajo rrin me Mirin edhe me njerëz që unë nuk dua, nuk dua të bëhet e lojën, pse tani të vinë njerëzit edhe të thonë, a ja, erdhi Greta ka ardhë vetëm për Selinën, po i rrin aty, po rrin me Mirin, edhe kjo një lloj, si nuk i thot mendimet e veta, kupton, është shumë e vështirë, se duhet të lush edhe për veten tënde, po edhe duhet t'i jap mendime, këshilla sa më të mirat. Po ndërkohë e kanë dhe ndërtu lojën edhe janë me një shtëpi, nuk mund t'i injorohen. Është e vështirë. Kuptoj. Që ta thash, i thash po. Thash unë kuptoj ty shumë mirë. Thash unë e di çfarë pozite je ti. Po dhe unë e kuptoj shumë mirë, por... Edhe nuk është që unë e mundohna me... Po pra me largu komplet. Jo. Se dhe njerëzit e tjerë, Rogerti, pse s'e largon akoma më shumë, ti s'po bë... Ore, e largova nga krevati. I largova kur pata në dorë punët e shtëpisë, do me thënë me i largu sa më shumë që mos të rrinë në vende përbashkëta. Kam mundu me bo çmos, do me thënë me nejtë afër. Ama në qoftë se nuk mund ta marr për dore, hajde ti, ose me nejtë tërë kohën mbrapa Selina mos rri aty. Ja. Ajo është e vajzë rrinë, ajo e din. Nuk mundem ta bëj unë këtë gjënë. S'jam askush, do me thënë. Vërtet më ka shoqe, më konsideron si motër, unë jam e vllanë e vet ama, prit një herë, se thënë tjerë, po ti ça po i bën Selinës, po i rrin nga mbrapa, po e mëson ti ça me bo, jo. Të normalisht unë s'dua që të dali keq, edhe Mateo e ka kuptu, thot, ti po zgjedh disa herë të bësh rolin e shtrigës, më thonjë, za të keqes, që dali ajo mirë dhe që t'ja hapësh syt asaj. Po, normalisht e dua dhe disa herë më mirë i marr nëpër supet e mia. S'ke ça bën. Se në qoftë se i rrinë shumë afër, ja ti nuk po bën asnjë gjë vetë. Kjo